Ka thanë i madhi Ledion, në qoftë se ti do të jesh fituse në këtë Big, nuk duhet bëhesh sikur ai tjetri. Ti je bërë më keq se ai tjetri. Prandaj e humti. Teje, përpara njeriu të degjeneruar si ti edhe si ai që ke ngjit kam fitu unë. Ky është Big Brother im. Vazhdo, vazhdo. Aty do djeg ty tek një njeriu që është ngjit. Tani se fiton lojën, aty do djeg. Ka fitu. Aty do djeg. As argumente s'i ke fitu. As luftën e betejës. A ke një minutë jo, Ti thotë i degjeneruarin bashkë me atë që është ngjit. Tani a jam dhe unë i degjeneruar apo të s'jam? Se do të thash ty. Ja kështu ka thotë. Kështu thotë. A ja the këtij moj. A është i degjeneruar Miri moj, po apo jo? Me vallaj, duke më konsideru mu kokën e për zotin është. Ja, okej, në rregull. Ja bastard, ordineri degjeneruar. Faleminderit. Faleminderit. Ja bastard, ordineri degjeneruar. Rregull, ke thonë, ke mallkua edhe fëmijët. Po ça t'i thojmë ne? Jo me ça t'i thojmë ne fansi? Fansi, maj fansi, Faleminderit shumë. Fansi, maj ça t'i thojmë ne fansi? Ti i provokove. Fansi, ça t'i thojmë fansit ne? Fansin e kishte mik shtëpie, Fansin. Kush ishte? Pas ka shajt familjari. Kush ishte? Ti the. Kush? Një shoku im. Kush ishte? Kush ishte? O mirë. Fole! Fole se pas ke dëgju. E pas ke dëgju. A të shpif mirë. O zotria, fetin prime, një miku im e ka mik. Jo një mik, jo. Jo një mik. Nuk tha asu një miku im. Qa the? E. E. E pas ke pa, e pas ke pa atëre. Jo, jo, se kam pa, unë kam dëgjuar të Mateo, se s'pa të dëgjuar me ardhme, ja thënë Mateo, se s'me po me burra surrat jot. Qa tha më Mateo, thuaj ti. Mateo nuk merret. Thuaj ti. Mateo, Mateo është i dashurum deri tani, nuk merret me luftrat e tuaja, merru vetë. Mos fut Mateon. Unë po them sa burracak është ai më që merret me femra. Ai në ti. Unë jam burracak, unë jam burracak që merret me femra. Mirë, po pse ça je ti këtu moj? Je burracak. Ke ardhur brenda, ke dashur të bësh lojën e ti këtu që tu merresh me femra? O, Gentili po merresh ti me mua, s'merrem unë me ty. Burracak je. Merresh ti me mua, jo unë me ty. Fytyrë, fytyrë. Se ne ke një minutë, jo, mirë s'kam. Okej, unë do të kërkoja falje, unë nuk jam në komente negative si njeri, po të kam kundërshtar në lojë. Tregon që ti mbas në komente negative si njeri. Edhe faljen e përdor. Edhe faljen e përdor ti. Nuk ti japësh logjikën fjalisë tënde. Unë nuk jam në komente negative si njeri, po në lojë të kam kundërshtar dhe do të kundërshtoj. Edhe faljen e përdor ti. Sot mua paske dhënë komente negative si njeri. Ja, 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 dëgjoj, dëgjoj. Dëgjoj këtë që po them unë. Dëgjoj këtë që po them unë. Edhe faljen e përdor ti. Aq e poshtër je. Po more, i papjekur. Aq, unë i papjekur. Unë jam i pjekur, aq shumë, sa ti do e shfrytëzoje pjekjen time. Je në adoleshencë të vonuar. Sa, unë adoleshencë i vonuar. Je në adoleshencë të vonuar, sorry. Vazhdo, vazhdo, hapi gropat. Hapi gropat, hapi. Je akoma te trëndafilat. Jam aq shumë i pjekur, sa ti do e shfrytëzoje.